Një sasi Tritoli ju vendos makinës administratorit të klubit të futbolit Vllaznia, Suad Lici, por fatmirësisht, lënda plase nuk shpërtheu, pasi fitili për cielës nuk arriti të digjej. Ngjarja e rëndë ndodhi në lagjen Ahmet Haxhia, ndërsa Tritoli u pikas rreth orës 8:56 minuta nga vet Lici, në momentin që ky fundi doli nga banesa për të hipur në automjet. Makina e tipit Benz ishte e parkuar përpara shtëpisë, ndërsa pakoja me eksploziv ishte vendosur në pjesën e pasme. Suad Lici njoftoi menjëherë uniformat blu, të cilat shkuan në vendjarje dhe e rrethuan zonën. Në Shkodër mbritën edhe forcat xhenjere nga Tirana, që bën të mundur heqjen e lëndës plasëse, e cila më pas u dërguar në laboratorin kriminalistik me qëllim zbulimin e gjurmëve të mundshme të autorëve. Sipas policisë, autorët kishin vendosur rreth 200 gram tritol, duke pasur si synim shpërthimin e automjetit. Nuk dihen ende motivet dhe autorët, por vetë Suad Lici e lidhi ngjarjen me punën e tij si administrator i klubit. Nuk lidhe me sport, nëse s'ka mund, nëse dhe problematike tjetër. Kush ka pas në sjerim e kam sjeru. Edhe krye bashkjakja në detyre Shkodrës, Voltana Ademi, shpreu shqetësimin për ngjarjen, ndërsa e vuri theksin tek situata e kriminalitetit dhe mungesa e sigurisë. Duhet presim punën që po bëjnë grupet e timor, rëneja pa tjetër, ata që do të vinë pikrisht për ta vlerësuar. Nuk duhet të ngutemi për të shkuar drejt përfundimeve. Ne do të jemi këtu edhe ajo që po, na shqetëson të gjithëve është një situatë që në qytetin e Shkodrës nuk është e qetë. Kjo jo për ngjarjen atë që vlerësohet para prakisht sot, por unë kam thënë edhe para disa ditësh, për ngjarje që ndodhin ditë pas dite, e mendoj që kjo na shqetëson të gjithëve. Policia nga ana tjetër sekuestroi të gjitha kamerat e sigurisë në bizneset përreth për të bërë të mundur identifikimin e atentatorëve. Ngjarja e rëndë ndodhi pak përpara se ekipi i Vllaznisë të zhvilloi ndeshjen me Teutën, ndërsa kjo nuk është hera e parë që drejtuesit e klubit dhe stafi teknik përballen me kërcënime.